Përshëndetje miq, e keni ardhur te shtëpia, ndigjoni shumë dhimbjet e kembe, edhe s'keni qa bani, s'keni takat as me ba ushtrime, edhe lollën shkatrume, muskulatura kembe. Qa duhet me ba? E gjeni një divan, një krevat, si video, e shtrini shpinën sipër divanit, edhe kembet, si shifni toka shtrini, shputat nuk duhet me shput për tokët, edhe e leni gati 4-5 minuta. Ky terezi e ndigjoni pak shtrengimin të kembeve, të muskulatura kembet, edhe mundoni me lën pushimin domethënë. Edhe mas disa minutave, kur ikon atë ngarkese prej kembet, mundeni me kuptu edhe ju vet, atëherë mund të përfundoni ushtrime. Ky ushtrimin mund ta bani kush e ka nervi sciatik, dhimbje të kembet ose prepuna, nëse ndigjoni shumë lollje, e keni detyrë me nejt tan ditën kama, e bani 5 minuta në ditë, edhe zhbllokoni krejt muskulaturën, qarkulloni gjakun, oksigjenin, e kundërshtoni atë gravitetin, edhe përmirësoni. Ditën e mirë edhe mirupafshim.